Mussolini në kanalin tim vetëm të vërtetën. Për ju sot kam një këngë për të kënduar me lahut. Bën fjalë për zonën e Shalës, të Malësisë, e cila para një viti më adhuroi dhe më dha leje që ta këndoj këtë këngë të shkurtër. Enjoy. Armet kur sin shumë.
kalenderit. Kjo ishte kanga që mendova edhe në respekt të atyre djelmoshave që drejtojnë këte media ora e shaljes. Ta transmitoj. Dhe me këtë rast të dashur bashkëdhetar, ju përshëndes nga zemra dhe ju uroj gjithë mirat të ruheni nga rreziqet kërcënuese të jetës dhe mos harroni të debatoni, të bëni edhe kritika dhe vlerësime dhe të klikoni në subscribe. Natën e mirë dhe miru pashim në emisionet e tjera. Bye bye.